E nxorur nga shtëpia e famshme se qëlloi me shuplak Luizin, thyen heshtjen për herë të parë Kevina, sa mirë që dola prej asaj çmendie. Ka thyer heshtjen më në fund Kevina kthjella ishbanorja e shtëpis VIP e cila u nxor jashtë shtëpis famshme me ceremoni për shkak se goditi me shuplak Luiz Hellin. Përmes Instagramit ajo ka kërkuar falje, vetëm për këtë kategori njerëzish, jo vetë këngëtarit Shkodran që tashmë është shëndruar në strëmullarin e këtij edicioni. Jeta vazhdon, edhe nëse vdesim. Nuk jam penduar që hyra në shtëpin VIP, që dola sigurisht që nuk jam penduar kurse si. Shpulla që unë qëllova Luisin, jo vetëm që nuk i shkaktoj dëm, as plaga ti për kundrazi më ndimoj edhe mua që të dilja prej asaj çmendina. Në fakt, shpulla ime mbështolli me mjergull, rënën e shekullit që u shëndrua në lojë, ndërsa shpulla ime u gjykua se ishte bomba e Hiroshimës, me që Luizi lavdi Zotit gëzon shëndet të plot, dhe sukses të jashtë zakonshëm, fal aftësive dhe vullnetit të ti, mua më mbetet që ti kërkoj falje publikisht vetëm fansave dhe mbështetësve të Luisit, me që në fakt të vetmi që seriozisht janë lënduar prej shpullës dhe sjelljes time, janë vetëm ata fansat.